Unë personalisht kam qenë skeptik, kam qenë skeptik sepse kam thënë gjithmonë dhe në studio, Civia e Silvinos ishte atill që ndoshta nuk plotësonte ato çka ne kemi nevojë. Kisha një lloj skepticizmi duke risjell në vëmendje përsëritjen e një rasti siç ishte me Christian Panucin. Por realisht ka qenë krejtësisht ana tjetër e medaljes, maksimalisht profesionist, i përkushtuar deri në detajet më të imta, trajner që arrin të krijojë një atmosferë tejet pozitive. Në mendimin tim të parë, mes gjithë alternativave që ishin disa nga Italia, disa emra të njohur, absolutisht që mua pëlqeu Silvinho, pavarësisht se un kisha par eksperiencat e tij jo dhe aq pozitive, por është normale për një person që sapo nis rrugtimin e tij. Skepticizmi u shoqërua me një humbje në ndeshjen e parë zyrtare në kualifikueset e Euro 2024. Ndeshja e parë vërtet luaj të mirë, i gjithë opinioni ishte i lumtur dhe i kënaqur, i vetmi kritik i Silvinhos në fakt në atë kohë pas ndeshjes kam qenë unë duke thënë që neve nuk na mjaftojnë më humbje dinjitoze, ne duhet fitojmë, ne kemi një skuadër që i pretendojmë për të shkuar në Europian dhe duhet bëjmë këtë. Ishte ndeshja e parë me lojtarë me cilët prezentohej edhe i në arkun e vetëm pak ditëve se ne e dimë se sa kohë ka në dispozicion trajneri për të përgatitur një ndeshje. Dhe besoj që arriti me erte më të mirën asaj skuadre që pati në dispozicion. Atë ndeshje e shpresoja për një rezultat pozitiv, shpresoja për një rezultat pozitiv për vetë faktin sepse e kemi filluar dhe në 2016, nuk duhet të bëj paralelizma me 2016, por e kemi filluar dhe në 2016 me të njëjtën me një fitore në Portugali 0-1. Shqipëria ishte pjesë e grupit E në kualifikuese së bashku me emra si Polonia, Çekia, Moldavia dhe Ishujt Faroe. Ndeshjet e para u luajtën më 24 mars, aty ku Moldavia parazoi me Ishujt Faroe, ndërsa Çekia mposhti Poloninë. Radha e Shqipërisë do të ishte 3 ditë më pas në transfertën me polakët, aty ku mposhtën minimalisht 1-0. Në të njëjtën ditë, Moldavia barazoi pa gola me Çekinë. U duk se gjërat do të vështirësoheshin edhe më tepër për Shqipërinë, ndërsa kundështari i radhës do të ishte Moldavia. Më 17 qershor në Irëllbenja, në një stadium me mbi 20.000 të pranishëm, ku Qezin triumfuan 2-0. Golat u shënuan nga Asani dhe Nedim Bajrami. Unë besoj aktivizimi Aslanit e i Bajramit full time, që thonë besimi plot që dha dhe i letarit Mërësit Majt, po edhe Jasir Asanit bashkë me Seferin, besoj se është më tepër se 50% e ekipit. Na qelloi fati pikërisht në qershor. Në qershor kur ne kishim dy nga kundërshtarët, të cilët duhet të fitonin ndeshjet me patjetër. E bëm atë gjë dhe mendoj që ishte ai hapi i parë i sigurt drejt përmirësimit. Pas këtij triumfi, Shqipëria renditej e dyta me 3 pikë, por e priste një tjetër transfert, ajo me Ishujt Faroe. Ndeshja nisi në mënyrën më të mirë për Shqipërinë, një gol i Bajramit solli avantazhin, ndërsa më pas, Cikalleshi do të gabonte nga pika e bardhë. Vendasit barazuan në fraksionin e parë, ndërsa në të dytin, Shqipëria shënoi me Aslanin dhe Muçin, duke vullosur fitore 1-3, e dyta në këtë rrugëtim.